Surja El Ghashie, Mekase, 26 vargje. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, të gjithë mëshirshmit, mëshirëplotit. A ke dëgjuar për ngjarjen gjithëpërfshirëse Kiametin? Atë ditë do të poshtërohen fytyra njerëzish që kanë punuar e janë raskapitur duke bërë të këqija në këtë botë. Ata do të digjen në zjarr të nxehtë e do të pinë nga burime të valuara. Për ata nuk do të ketë tjetër ushqim përveç ferrave helmuese, të cilat as nuk do t'i mbajnë, as nuk do t'u ashuajnë urinë. Atë ditë, fytyrat e disave do të jenë të gëzuara, të kënaqura për punët e bëra. Ata do të jenë në kopshtin e lartë, në të cilin nuk do të dëgjojnë fjalë boshe. Atje ka një burim rrjedhës ujë dhe divane të ngritura. Ka kupa të vëna për t'u mbajtur në dorë dhe jastëk të renditur, si edhe shumë qilima të shtruar. Vallë, a nuk i shohin dhe vetë se si janë krijuar? Po qiellin, se si është ngritur? Po malet, se si janë vënë të patundur? Po tokën, se si është shtrirë? Prandaj, këshilloj njerëzit, o Muhammed, se ti je vetëm këshillues dhe nuk je ngarkuar ti detyrosh ata me forcë. Sa për ata që shmangen dhe nuk besojnë, Allahu do t'i ndëshkoj me dënimin më të madh. Pa dyshim, ata do të kthehen të gjithë tek ne dhe patjetër që do të japin llogari para nesh.